Prokuroria e Tiranës ka kërkuar vendosjen e sekuestrës preventive të pasurive të një shtetase e polake me inicialet AM. Dyshohet se ato janë vendosur nga aktiviteti mashtrues i bashkëshortit të saj, Stefan Morgenstern, i cili u arrestua në gusht të vitit 2023 në Rinas. Shtetasi gjerman akuzohet se ka krijuar një skem piramidale në nivel ndërkombëtar, nëpërmjet së cilës së bashku me individ të tjerë kanë përfituar rreth 28 milion euro. Morgenstern kërkohet nga Korea e Jugut dhe Polonia. Shumicën e pronave, tashmë të bllokuara, i kishte në Dubai. Bashkëshortja e tij zotëron disa pasuri në Shqipëri, për të cilat kërkohet sekuestro. Prokuroria e Tiranës thot se vlerat e blerjes së pasurive të paluajtshme janë shumë të konsiderueshme, si 483.000 euro. Bëhet fjalë për një apartament prej 176 metra shkatror dhe dy garazhe në lundër. Sipas organit të akuzës, këto janë indicie të mjaftueshme se pasuritë janë produkt i veprës penale. Nisur nga ky hetim, Prokuroria e Tiranës dyshon se çifti i bashkëshortëve kanë konsumuar veprën penale pastrimi produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale.